Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm. Përshëndetje, sot do të përgatisim byrek me preshte dhe gjizë. Kemi përgatitur brumin e byrekut veç dhe në tas kemi përgatitur preshin e skuqur me pak gjizë dhe me një kokër vezë brënda. I kemi rarur të gjitha bashku dhe tash i do të ashtrojmë petën me radhë. E ndajmë brumin në kulaçka dhe se cilën për tyre do të përgatisim në formë petët e vogël. Në këtë mënyrë do të përgatisim 12 kulaçka. Pra 6 petë si për dhe, dhe me thënë 6 kulaçka na duan për një petë, dhe 6 kulaçka të tjere për petën tjetër. Kështu si që kemi, do të radhisim kulaçka dhe do të fillojmë të bëjmë petët e vogla për të përgatitur atë të madhen. Lyje me pak një sështë e petët dhe filloj me hapi me kujdes. Hapim të gjithë petën në madhësinë e tepsis tonë dhe pastaj do të ashtrojmë në tepsinë të cilën do të lyje me pak vaj. Tani do marrim tepsin të lyer me vaj dhe me gjalp edhe do të ashtrojmë petën aty që të mos në ngjisti. Regulojmë anët e petës dhe pasaj do të hedhim bushe me preshe me gjizë. Në fillim hedhim pak vaj, hedhim tashim bushe me preshe e me gjizë pra. Hapim gjelë mirë në gjithë si përfaqën e petës duke u siguruar që anët e saj të jenë me gjellë pra me pjesën e preshit dhe gjizës në mënyrë që mos besin të thatë. Byreku që ne po përgatisim është një byrek me 2 petë, është i hollë dhe përgatitet lehtë nëpër shtëpi. Nuk ka nevojë që t'i tollim petët një nga një. Tani do të shtrojmë petën e sipër me kujdes dhe do të rregullojmë anët në mënyrë që të mos na dalë gjella nga anët e byrekut. Kështu e hapim me kujdes me duar dhe rregullojmë të gjithë anët në anët e tepsisë. Sipër do t'i hedhim pak gjalp të thërmuar pra të grirë imët në mënyrë që kur të piqet t'i japja të shijen e mirë dhe aromën e këndshme. Kështu pra hedhim gjalpin, hedhim edhe pak fare vaj sa të spërkasim lehtë. Byreku me preshe me gjizë është gati. Juftojmë të nëndishni në faqen tonë në Facebook, Gatuaj Shëndetshëm, edhe mos harroni të na bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, Jeto Shëndetshëm. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, Jeto Shëndetshëm.